Tani do të kthehemi pak pas në kohë, do të shkojmë në vitin 2011, do të flasim për atë që ndodhi në Bulevard në 21 janar të këtij viti, sepse edhe sot në këtë përvjetor përpara kryeministrisë do të përkujtohen viktimat e asaj proteste që ndodhi në Bulevard në 21 janar të vitit 2011. Në fakt, familjarët e viktimave kanë zhvilluar disa takime në kryeministri, se me kë janë takuar do ta mësojmë përmes një raportimi që do të bëjë kolegu Ergys Gjençaj. Kujtoj që kryeministri Rama nuk është në Shqipëri, është rrugës nga Ukraina për të ardhur në Shqipëri, por le të lidhemi me kolegun Gjençaj për të mësuar se me kë janë takuar familjarët e viktimave në kryeministri dhe si do të vijohet më tej, pra si do të përkujtohen viktimat e 21 janarit të vitit 2011. Ergys, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Sikundër the dhe ti, familjarët e katër viktimave të 21 janarit 2011, familjarët e Ziver Veizit, e Koran Dedës, Faik Myrtas dhe Aleks Nikës janë takuar dhe ende po zhvillojnë një takim në kryeministri, janë pritur nga zëvendës kryeministri Erion Braçe, kreu i grupit parlamentar njëherë sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla, si dhe gjithë trupa e ministrave. Është një ceremoni e cila zhvillohet çdo vit. Pas këtij takimit, pritet që familjarët e viktimave, e katër viktimave të 21 janarit 2011, të bëjnë dhe ceremoninë e omazheve pikërisht në vendet ku ata janë vrarë, kanë gjetur vdekjen si pasojë e asaj proteste, pas asaj proteste. Do të vendoset, është një ceremoni faktikisht nga se kemi mësuar, sikundër dhe çdo vit, një ceremoni në heshtje, ku do të vendosen kurora me lule dhe të ndizen qirinj pikërisht në vendet ku katër viktimat humbën jetën. Partia Socialiste ka bërë përgjegjëse mazhorancën e asaj kohe për sa i përket humbjes së jetës së katër viktimave, si dhe ka theksuar se do të bëhet drejtësi për humbjen e jetës së tyre. Reforma në drejtësi, ka theksuar kryeministri Edi Rama përgjatë gjithë këtyre viteve, është ajo e cila do të japi drejtësinë për jetën e katër personave të mbetur të vrarë në bulevard 9 vite më parë. Sikundër the edhe ti Ola, këtë vit kryeministri Edi Rama nuk do të marrë pjesë në ceremoninë e homazheve, në homazhet që kryen çdo vit përgjatë këtyre 9 viteve të fundit, për shkak të angazhimit të tij zyrtar si kreu i prezencës i presidencës së OSBE-s për këtë vit. Kryeministri Rama ka qenë në Ukrainë, ka zhvilluar takime të rëndësishme me krerët e politikës ukrainase dhe është në kthim për në atdhe, por nuk do të marrë pjesë në këtë ceremoni. Ceremonia do të zhvillohet, do të drejtohet nga zëvendës kryeministri Erion Braçe, kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla, do të marrin pjesë të gjithë ministrat dhe deputetët e mazhorancës socialiste. Është një ceremoni, sikundër e thashë edhe më parë, e cila do të kryhet në heshtje, nuk pritet të kemi deklarata publike, qoftë edhe politike, nga ana e krerëve të mazhorancës apo edhe të familjarëve. Është një ceremoni përkujtimore për sa i përket katër të vrarëve të 21 janarit të 2011-s. Kësaj ceremonie po i bashkohen sot edhe njerëz të thjeshtë, shoh që bulevardi është i mbushur me njerëz. Kush janë ata? Ola, përgjatë gjithë këtyre 9 viteve të fundit, ceremonia është ndjekur nga familjarë, por edhe të afërm, miq të katër të vrarëve. Është një ceremoni e cila po zhvillohet, sikundër po e shihni në këto momente, ka mbritur dhe kreu i bashkisë së Tiranës Erion Veliaj. Pra janë familjarë të afërm, miq të katër viktimave të cilët janë mbledhur për të kryer homazhet këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit. E qartë, ndërkohë familjarët e katër viktimave ende nuk e kanë lënë kryeministrinë apo e kanë lënë atë? Po shohim këto momente po dalin nga kryeministria familjarët e katër viktimave, po shoqërohen nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, zoti Taulant Balla. Afrohemi do teknikisht atje? Do përpiqemi. Është ceremonia e cila po zhvillohet, po nis tashmë të zhvillohet. Është një ceremoni në heshtje ku do të nderohet kujtimi i katër të vrarëve. Do vendosen lule pikërisht në vendet ku ata kanë humbur jetën gjatë protestës së 21 janarit të 2011-s. Dhe ku është shënjuar vendi ku ku ata kanë humbur jetën. Është e vërtetë dhe çdo vit janë vendosur lule mbi ato pllakata që shënjojnë pikërisht vendin ku janë vrarë katër njerëz në 21 janar të 2011-ës. Familjarët e tyre gjithmonë çdo vit kanë kërkuar të vihet drejtësi, një drejtësi ende e munguar deri në këto momente, ndërkohë që çdo vit kryhen të tilla homazhe në vendet ku u vranë katër njerëz të pafajshëm në protestën e asaj kohe. Do ndiqet rituali i përvitshëm, Ola, do jenë pra vendosen kurora, do jenë lule pikërisht në në të katër vendet ku humbën jetën katër të vrarët e 21 janarit të 9 viteve më parë. Jemi live, janë momentet e para këto pasi familjarët e viktimave kanë lënë kryeministrinë edhe së bashku po edhe me të tjerë sigurisht po kryejnë homazhe si çdo vit pra përpara kryeministrisë atje ku në 21 janar të vitit 2011 diku rreth orës 16, 16 e 10 minuta u qëlluan për vdekje. Demonstruesit Ziver Veizi, Faik Myrtaj dhe Hekuran Deda vdiqën atë ditë, shtatë të tjerë u plagosën, mes të cilëve edhe Aleks Nika i plagosur rëndë, i cili ndërroi jetë më vonë, ju kujtoj, në një spital të Turqisë. Kryeministri i vendit Rama nuk është i pranishëm sot, e kujtojmë edhe një herë në këtë ceremoni përkujtimore për shkak të axhendës së tij të ngjeshur në Ukrainë, nga ku po kthehet për Shqipëri, siç vetë e ka njoftuar në fakt në rrjetet sociale. Kjo ceremoni sot përkujtimore le të themi drejtohet s'mund ta them, po merr pjesë zëvendëskryeministri Erion Braçe, sepse në qendër edhe këtë vit sigurisht janë familjarët e katër viktimave. Katër njerëzve të pafajshëm, të cilët u qëlluan për vdekje në 21 janar të vitit 2011, teksa ishin duke qëndruar krejt pasiv në protestën e asaj kohe. Një protestë e dhunshme e cila u organizua përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit. Jemi live në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Familjarët e viktimave të 21 janarit 2011 dhe të gjithë ata që shoqërojnë familjarët në këtë në këtë ditë përkujtim, përkujtimore ndalen në të gjitha vendet ku janë vrarë aso kohe, pra katër njerëz të pafajshëm të cilët merrnin pjesë në protestën e asaj kohe në bulevard. Me lule në duar si çdo vit, shikoni jemi jemi live. Përkujtimohet, përkujtohet në këtë mënyrë pra protesta e 21 janarit 2011 e cila u mbyll me katër viktima, tre të vrarë me armë zjarri në harkun e 10 minutave dhe një tjetër i plagosur rëndë, i cili do të ndërronte jetë më vonë në një spital të Turqisë. Ergys, çfarë po ndodh tani? Tani është, të themi, vendi i katërt dhe i fundit në të cilin po kryen homazhet, kanë vendosur, janë vendosur tufat me lule në të katër vendet, pikërisht atë në ato vende ku kanë gjetur vdekjen katër personat e vrarë më 21 janar 2011. Është, sikundër thashë edhe më parë, është një ceremoni përkujtimore, homazhe të cilat po kryhen në heshtje, marrin pjesë zyrtarë të lartë të Partisë Socialiste, është sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla, sekretari i grupit parlamentar Ervin Bushati, si dhe të gjithë deputetët e Partisë Socialiste të cilët po kryejnë homazhe, janë përkrah familjarëve të katër të vrarëve, miqve dhe familjarëve të tyre. të cilët marrin pjesë në këtë ceremoni. Është një moment i vështirë dhe për vetë familjarët, pasi kujtohen familjarët e tyre. Sikundër e shihni, Numri 2 i Partisë Socialiste, Taulant Balla, drejton të themi këtë ceremoni homazhesh. Ishte fillimisht kjo, gjithë kjo ceremoni nisi me një takim në selinë e qeverisë, ku familjarët e viktimave janë pritur nga zëvendëskryeministri Erion Braçe, Taulant Balla, Ervin Bushati dhe të gjithë i gjithë kabineti qeveritar. Është një takim i përvitshëm, ka qenë një takim me dyer të mbyllura dhe më pas, sikundër patëm mundësi ta ndjekim, ta ndjekim drejtpërdrejt, është dhe kryer dhe ceremonia e homazheve ku janë vendosur lule në të katër vendet ku kanë humbur jetën viktimat e 21 janarit 2011. Kështu ishte parashikuar pra të shkonte sot. Në këtë mënyrë të, të kujtohej ajo ditë e zezë, sidomos për familjarët e atyre katër njerëzve. Kjo ishte do parashikimi, kështu ishte, ishte parashikuar të zhvillohej kjo ceremoni ditën e sotme. Edhe më herët në ka pasur të njëjtën formulë, formë përkujtimi, pas vitet e para në fakt pas 2011-ës, takimet janë zhvilluar paksa më ndryshe, është ka qenë kryeministri Rama i cili ka pritur në brenda selisë së kryeministrisë, madje ka pasur dhe një fjalim, ka pasur fjalime nga ana e kryeministrit Rama në, në ato takime të mëparshme, kryeministri Rama ka vënë theksin tek nevoja e drejtësisë së munguar për katër viktimat e bulevardit. Kujtojmë se Rama ka theksuar se me reformën në drejtësi dhe zbatimin e saj do të bëhet edhe drejtësi për katër viktimat e 21 janarit. Ndërkohë që familjarët presin pikërisht këtë drejtësi, drejtësi që sipas tyre është e munguar. Mirë, Ergys, faleminderit për gjitha hollësitë që përcollët në studio. Faleminderit juve. Ishin homazhet për këtë vit. Shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish pas pak.